Kryeministri Rama ndan 400 tituj pronësie për banorët e Himarës dhe deklaron Berisha abuzoi me tokat, qeveria nuk ka asnjë plan për t'u marrë pronat. Deputeti i PD-s Gazmen Bardhi dëshmon në SPAK për dosjen Zibraka të laboratorit të kokainës, jam informuar zyrtarisht se çështja është rihapur. Gjykata lënë në burg personat arrestuar për mashtrim me kredite këqija, ndërsa banka qendrore u heq licencën dy subjekteve financiare. Policia e Tiranës arreston 4 të rinj kosovar që trafikonin armë nga Kosova drejt Shqipërisë, sekuestrohen pistoleta dhe municione luftarake. Atmosferë festive në ambientet e ferma VIP, konkurentët organizojnë një koncert me këngë duke lënë pas rivalitetin e lojës mes tyre. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Kryeministri Rama ishte këtë të premte në Himar, ku ndau qindra tituj pronësie për banorët e zonës. Ai hodhi poshtë zërat se qeveria po synon të marrë tokat banorëve të jugut për t'u dhënë oligarkëve. Madje Rama fajsoi Berishën që sipas tij abuzoi me pronat e bregdetit kur ishte në pushtet. Një vit nga parlamentarët e 2025-ës, Kryeministri Edi Rama nis shpërndarjen e certifikatave të pronësis. E para e përzjedur ishte Himara, bashkia që ngriu marrëdhëniet me Shqipërisë dhe Greqisë për shkak të çështjes Beleri. Para dorëzimit të 400 titujve të parë të pronësis, kundër akuzave Edi Ramës ndaj opozitës për vjedhje të pronave të himariotëve nga qeveria për të ashtuquajturit oligark ishte. Ideja që nga Tirana ka një plan për të zhveshur himariotët nga pronat dhe për t'i vënë ato prona në dispozicion të oligarkëve është një poshtërsi propagandistike. Le të dalë njëri dhe thotë mua ma morën dhe unë s'dija gjë fare. Nuk ekziston. Peshën e fajit për mos regjistrimin në kohë të pronave, kryeministri Edi Rama e shkarkoi te ish qeverisja e Sali Berishës. Nuk ka asnjë metër katror nga llogaraja deri në Ksamil që t'i jetë marrë një pronari legjitim dhe t'i e dhënë dikujt tjetër nga shteti. Por ka situata të rënda që janë zhvilluar në vitet përpara sa ne të vinim në qeveri, ku me AMTP-t është bërë një lojë shumë e ndyrë kriminale, ku janë shfaqur përmes tyre si pronar individ të lidhur me pushtetin e atëhershëm. Nuk ka një metër katror këtu që nuk është shitur nga pronarët, por aso kohë shitja kishte mbi kokë edhe kërcënimin që po nuk e shite, ti s'ke për ta gëzuar asnjëherë, se vetëm ne bëjmë. Pa faj nuk la as disa nga himariotët. Kush thot që i janë marrë pronat himariotëve dhe i kanë kaluar dikujt tjetër, pa atë miratimin e tyre, thot një gjëshë shumë të madhe. Prej vitesh tani më, pronat shite dhe nga dy herë, shite dhe nga tre herë, për faktin që zhvilluesit për të mos pasur probleme, paguajnë dhe të tretit për të njëjtën tokë. Me zgjedhjet pasdere dhe kur në vendorit e 2023-shit, socialistët e humbën bashkim bregdetare, me një diferencë vogël votash, Edi Rama u tha qytetarëve se Himarën askush tjetër përveç tyre nuk e do më shumë. Nuk ka të tjerë që ta duan më shumë se ju, e nuk ka të tjerë që ta qajnë do të halin tuaj, siç e qaj unë që jam një nga ju. Shqiptarve nuk ju haqeni shkopin për politikë, po mes shqiptarve i mariotët janë njësha. Njësha. Dhe për njëshat e Shqipëris, Edi Rama ju dha si prefekt Vangjel Tavon, te i cili shenjë njeriu në vetëm që do të zgjidh halin e pronave të i mariotëve. Nëse ti do pronë, shko të Vangjel Tavon, nëse do shërë ke Vangjel Dullën, shko atje. Do shërë, atje, po më s'na fusin në këto tani. Na fusin në këto tani, flasin për Vangjel Dullin, gjithë këtë djelë, gjithë kjo. Pas i marës dhënja certifikatave të pronësis, do të vazhdoj. Premtimi është që deri në vjeshtën e këti viti të jenë shpërndar 4.000 të tila në të gjithë vendin. Dosja Zibraka e laboratorit të kokainës si pas Gazmen Bardhit është rihapur. Deputeti Demokrat dëshmoj në SPAK mbi deklarimet e ti për personat të tjerë që dyshohet se janë përfshirë në këtë çështje.
Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi nga godina e prokurorisë posaçme se dosja e famshme e laboratorit të Zibrakës është rihapur. Ai u paraqyt në SPAK për t'u përgjigjur thirrjes së prokurorit nëse i qëndron deklaratave publike lidhur me çështjen. Gjithçka kam denoncuar publikisht mbi dyshimin e përfshirjes vllajt të kryeministit Olsi Rama në aferën e Zibrakës e kam dorëzuar zyrtarisht pranë prokurorisë së posaçme. Jam informuar qoftë me shkrim nga drejtuesi i prokurorisë posaçme, por dhe sot nga hetuesit e BKH-s që pas informacionit dorëzuar nga ana meje, nga ana ime, dosja e Zibrakës është rihapur, ka rinisur hetimet për identifikimin e personave që në dosje ishin cilësuar si persona të pa identifikuar. Pyetjes nëse është informuar për kallëzimin për shpifje që vëllai i kryeministrit Olsi Rama ka bërë ndaj tij, ai u përgjigj. Kam zero interese çfarë bën Olsi Rama apo se çfarë nxitet Olsi Rama nga i vllai për efekt propagandës ditës të bëj. Përgjigjen për atë çështje e ka marrë, nuk mund të ketë kallëzim të rrem, sako informacioni që un kam përcjell është vlerësuar nga prokurorët e çështjes. Gazmend Bardhi apeloi edhe që dy prokurorët që kanë pasur në dorë dosjen e Zibrakës dhe e kanë mbyllur atë, duhet të vihen nën hetim. Është e pafalshme që një pjesë e grupit kriminal, ndoshta kokat e grupit kriminal, kanë mbetur të paidentifikuar nga ana e prokurisë. Sipas Bardhit, prokurorët e mbyllën çështjen Enkas për të fituar në veting. Në 2014-ën, partneret ndërkombëtar sinjalizuan organet shqiptare për laboratorin e ngritur në Zibrak. Aso kohë brenda magazinës u arrestuan 8 persona. Në laborator u gjetë dhe u sekuestruan 19 kg kokain dhe 8 kg përzierës i kësaj lënde narkotika. Si pas Bardhit, pjesë e këti rjeti kriminal ka qenë edhe Olsi Rama, por që për të hetimet u pushuan. Vajza i shkryeministrit Sali Berisha dhe avokatët e tij do të vazhdojnë betejën në gjykatën kushtetuese dhe në Strasburg. Teksa njoftoi i vijimin e rezistencës, Argita Maltezi e quajti babain e saj të burgosur politik. Ajo nuk e përjashtoi edhe mundësinë e marrjes së drejtimit të partisë. Argita Maltezi, vajza i shkryeministrit Sali Berisha, edhe njëherë zgjodhi lejt hapur mundësinë përfshirjes së saj aktive në Partinë Demokratike, si kandidata për deputete apo edhe kandidata për drejtimin e forcës politike që prej 3 dekadash është dominuar nga figura e Sali Berishës. Argita Maltezi doli para medias së bashku me ekipin e avokatëve për të përsëritur qëndrimin se Sali Berisha ja marrë për Maltezi. Mbahen në arrest shtëpie pa prova e procesi ndaj tyre është politik. Por ajo sqaroi se për momentin fokusi i saj është tek betejë gjyqësore. Më vonë betejë politike mund të jetë opsioni i vetëm. Unë shpresoj që e gjithë situata në vend të bjerë në hullitë e ligjshmërisë dhe proceset të ndjekin rrugën e tyre ligjore, përfshirë ato politike të cilat kanë në shinat e tyre të ligjshmërisë. Sigurisht që do të qëndroj nëse mendoj që është një padrejtësi për ndaj të cilës duhet qëndruar. Aktualisht ne qëndrojmë në këtë formë që po e bëj sot, por mund ta përshkallëzojmë në duke kryer veprime të tjera ose duke marrë vendime të tjera drejt politikës. Argita Maltezi dhe ekipi avokatëve që mbrojnë shkryeministrin lajmëruan se tani betejë atyre do të transferohet në gjykatën kushtetuese e më pas në Strasburg. Nisur dhe nga disa precedent të gjykatës kushtetuese, ne do të ankimojmë vendimet e gjykatës lartë, nisur që nga data e shpalljes, pra pa pritur zbardhjen e vendimit. Sigurisht që kemi pritur me shpresën që ato do të zbardheshin brenda një afati të arsyeshëm, gjë që nuk ka ndodhur, por ne do të vijojmë me këto ankimime për ta përshpejtuar procesin. Prej momentit vendosjes nën hetim të ish-kryeministit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bur Maltezi, Argita Maltezi ka qenë aktive në protestat e BD-s, por edhe në media, duke shtuar zërat se ajo mund të jetë një prej figurave kryesore që do të garojnë për të marrë drejtimin e BD-s. Por deri më tani, vetzoja Maltezi ka preferuar që të shmang një përgjigje konkrete për këtë çështje. Katër kosovarë u arrestuan nga policia e Tiranës në akuzën e trafikut të armëve dhe municioneve. Hetimet disa mujore treguan se ata shisnin pistoleta dhe automatik te grupet kriminale në disa qytete, e madje edhe në Greqi.
Një grup kriminal që merrej me trafikun e armëve është goditur nga sektori i trafiqeve në policinë e Tiranës, duke sekuestruar 10 pistoleta dhe municione luftarake. Ky është momenti kur agentët ndërhyn dhe arrestuan në flagrancë 4 kosovarë të dyshuar si trafikantë të armëve. Në prangaran, 28-vjeçari Blerim Krasniqi, Muhamet Krasniqi, 20 vjeç, Benjamin Shala, 20 vjeç dhe Edonis Thaçi, 25 vjeç. Ata sillnin armët e zjarrit në Shqipëri dhe i shisnin më pas te grupet kriminale me çmime nga 1500 deri në 3000 euro. Armët e zjarrit të llojit pistolet ishin të reja. Trafikantët u kapën në një vend parkim autobuzësh në kuadër të operacionit transportuesi 2. Dyshohet se dy kushërinj Blerim dhe Muhamet Krasniqi në bashkëpunim me Benjamin Shalën kishin futur armët e zjarrit në linjen e autobuzave në pronësitë e Edonis Thaçit. Ky i fundit ka pranuar se ishte në djeni të aktivitetit kriminal. Burimet bën me dije se grupi kishte të paktën një vit që trafikonte armë nga Kosova drejt Shqipërisë dhe prej 7 muajsh ishte në ndjekje. Pistoletat dhe municionet shiteshin kryesisht në Tiranë, Vlorë, Saranë dhe Korçë. Madje, dyshohet se armët trafikoheshin edhe në Greqi për llogari të grupeve kriminale. Gjukata la në qeli 4 përmbaruesit që krijuan skemën e mashtrimit me kredit. Nga ana tjetër, në arrest shtëpia ku lan 4 gratë që gjithashtu janë bashkëpunëtore. Njëri prej të akuzuarve u shpreh se po bëhet gjyq popullor si në komunizëm, ndërsa avokatët e të tjerëve kërkuan që të ndahet përgjegjësia penale. Prokuroria njoftoi të enjten se Microcredit Albania me një tjetër institucion financiar bleu borxhin prej 7.3 milion euro të afro 4.000 debitorëve nga një banke niveli të dytë. Në bashkëpunim me tre shoqëri përmbarimore, ata vepruan si një entitet i vetëm me qëllim që t'i shtrëngoni debitorët të merrin kredit të reja për të shlyer të vjetrat. Debitorët në pamundësi për të shlyer kreditin e re përfundonin të zhvatur nga shoqëritë përmbarimore, pasi këto të fundit u bllokonin rrogat, shtëpitë, pronat dhe makinat. Banka e Shqipërisë u hoqi licencat dy subjekteve financiare që kishin mashtruar mira shqiptar përmes kredive të këqija. Nuk dihet ende se çfarë do të ndodhë me detyrimet e tyre, por ekspertët tonë se borxhet e tyre mund të transferohen te kompanitë të licencuara. Pas urdhër arresteve të lëshuara nga Prokuroria e Tiranës për zyrtar të Microcredit Albania, të akuzuar se kishin krijuar një skem piramidale mashtrimi me kredit, Banka e Shqipërisë vendosi të revokoj licencën për këtë shoqëri, e njëjta mas u morë edhe ndaj shoqërisë final, që po ashtu ishte licencuar për blerjen e kredive me probleme dhe për shlyerjen e tyre. Vendimarrja e Bankës së Shqipërisë bazohet në dispozitat ligjore dhe regulative në fuqi që rregullojnë veprimtarinë e subjekteve financiare jo banka, të cilat parashikojnë ndër të tjera rastet e revokimeve të licencave kur subjektet e licencuara nuk vazhdojnë të plotësojnë më kushtet në bazë të të cilave janë licencuar. Shoqëritë Microcredit dhe Final kanë në regjistrat e tyre afro 32.000 klientë, për të cilët pritet vendimi i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, që detajon procedurën që duhet të ndiqet pas revokimit të licencave për dy subjektet. Arben Malaj, ish antari i Këshillit Mbikëqyrës në Bankën Qendrore, shpjegoi për Vision Plus se në një situatë të tillë mund të ndiqet e njëjta rregullore që zbatohet në rastet kur falimenton një banke e nivelit të dytë dhe të gjitha kreditë dhe depozitat e saj transferohen me vendim të Bankës së Shqipërisë, një banke tjetër. Mala e sqaroi se te kredimarrësit që kanë detyrime të pashlyera ndaj dy shoqërive Microcredit dhe Final, nuk duhet të mendojnë se me revokimin e licencave, kreditet e tyre fshihen. Në çdo rast, këto kredi do të vijojnë të mblidhen qoftë edhe përmes një administratori të përkohshëm, të caktuar nga Banka e Shqipërisë, shpjegoi Arben Malaj, deri në një vendim final. Guvernatori Gen Sejko raportoi pak ditë më parë në Komisionin e Ekonomisë se për blerjen e kredive të këqija janë licencuar në total 5 shoqëri që kanë 63.000 klientë në regjistra. Vajza 15 vjeçare që akuzoi babain e saj për abuzim seksual ka tërhequr pretendimet e saj duke përgënjeshtruar ngjarjen e rënd. Në seancën për pajisjen me urdhër mbrojtje, e mitura ka thënë se donte të hakmerrej ndaj babait pasi nuk e ka lënë të përdorte telefonin. Ndërkohë edhe ekspertimi mjekoligjor ka vërtetuar se e gjitha ka qenë një sajes. Ndërsa gjykata e Durrësit më herët vendosi masën e arrestit me burg për 48 vjeçarin pasi nuk ishte mbërritur ende akt ekspertimi.
Pas gati 9 orë kërkimesh, është gjetur trupi i pajet i shoferit të makinës tip Ford, i cili doli nga rruga dhe përfundoi në oborrin e një shtëpie në anë të autostradës Rogozhin-Lushnjë pranë fshatit Konjat. Trupi i dëriut, 22 vjeçar Fabiol Ibralliu, kishte përfunduar rreth 50 metra nga vendi i aksidentit dhe u zbulua nga banorët e zonës. Aksidenti ndodhi mbrëmjen e të enjtes për shkak të shpejtësisë shumë të lartë, makina doli nga rruga duke e thyer barrierat metalike dhe përfundoi në oborrin një banese private. Automjeti u shkatrua plotësisht, ndërsa kërkimet gjatë natës për shoferin u penguan nga errësira dhe zona e mbushur me shkurrë. Bashkia Elbasanit shpalli qytetarin deri të qytetit, inxhinierin e njohur Shkëlqim Bumçi. Ai është vlerësuar për kontributin e dhënë në sektorin e ndërtimit, duke lënë gjurmët e tij në shumë prej veprave më të mëdha në vend. Inxhinieri i karrierës Shkëlqim Bumçi është vlerësuar me titullin qytetar nderi nga Bashkia e Elbasanit për kontributin e madh që ai ka dhënë për këtë qytet, por jo vetëm. Jam jashtëzakonisht i gëzuar. Merimi më i madh që bëhet. Kjo ka vlerën më të madhe se gjithë ato që kam dhënë deri sot. Kjo është gjëja më me vlerë. Sepse është qyteti i lindjes. Ky është një vlerësim i madh për gjithë ata që kanë punuar. Qoftë në krujën e Balsam Prenjës, qoftë kombinatin metalik. Se është rezultati punës i punëtorëve, specialistëve, teknikëve, të inxhinierëve që kanë drejtu punët. Pa tjetër është një ndërim edhe për ta. I cilësuar si një nga pionerët e zhvillimit në fushën e ndërtimit, ai ka lënë emrin e tij në një sër veprash të mëdha kombëtare, punë të cilat vazhdojnë të frymëzojnë dhe të shërbejnë shoqërisë. Inxhinier Bumçi s'ka nevojë të vlerësimit sepse vetë puna e tij flet me çdo centimetër ndërtim që ai ka kryer gjatë gjithë kësaj periudhe. Tre janë virtutet e tij, siç e thash, institucioni Bumçi, forca e natyrës dhe titulli kryeinxhinier i Shqipërisë. Është një nder edhe për Elbasanin që nderon njeriu, siç u tha edhe këtu, një nga inxhinierët më të shjuar që ka pasur Shqipëria, i cili përveç veprave në ndërtim edhe në veprat më dhaja të Shqipërisë, ka kaluar edhe një fatkeqësi që bëri 10 vjet burg për sabotim që nuk e bëri. Përkundërzi, ai ndërtoi në Shqipëri. Dekorimi i inxhinierit Bumçi ishte emocionues edhe për familjarët e tij. Më thëmë të drejtëm, jam shumë e knaqër jo për vetën time, sësa për inxhinierin që morë një satisfakcion me gjithë atë kontribut që ka dhënë për Elbasanin. Dhe ka shumë për zemër Elbasanin, është i lidhur shpirtërisht, mëndërisht me Elbasanin. Është një kënaqësi që merë një vlerësim, pa marësisht se vonë, po merë një vlerësim. I lindur në 7 dhjetor 1934, Shkëlqim Bumçi zgjodhi inxhinierin si rrugën e tij të karrierës, duke vendosur një shembull për brezat e ardhshëm. Ai mban titullin mjeshtri i madh për merita dhe arritje në veprimtarinë e tij si inxhinier në fushën e ndërtimeve, veçanërisht në disa nga veprat më të mëdha të ndërtuara në vendin tonë. Tingujt e muzikës jehuan ambientet e fermës VIP gjatë koncertit organizuar nga vetë konkurentët. Këngët krijuan një atmosferë shumë festive, duke e shuar përkohësisht rivalitetin e lojës. Në ndritën e hënës dhe fisnikërinë e muzikës së mirë, fermerët më të njohur në Shqipëri kanë dhuruar një koncert të mirëfillt përmes bashkëpunimit fort të suksesshëm mes këngëtarëve profesionistë dhe atyre amatorë brenda fermës VIP. Kjo botë komunikon me mira fjalë që përshpëritse nga balkon. Me në krye drejtoreshën artistike Elsa Lila dhe bashkëpunëtorin e saj Renis Gjoka, fermerët artistë rikthyen për teleshikuesit një repertor shumë të dashur ndër vite, duke kujtuar me mirënjohje edhe personalitetet të rëndësishëm të muzikës shqiptare. Ti je si angjëll që më mbron gjithmonë. Performanca të kuruara në çdo detaj dhe një punë pa lodhur që ja ka dalë të lartësoj vlerat artistike dhe ato njerëzore mbi gjithçka tjetër. Një dashuri dorëheqen dha. Koncerti Ferma në festë mjegulloi të gjitha ndjesitë e garës, duke përcjell një natë magjike në një refren aq të dashur e shpresëdhënës. Ne në fermën VIP zemrën e kemi. Ne ju sot të vini tek ferma jonë.
ekskluzivisht nga ferma VIP, këngëtarja El Salila i prezantoi publikut këngën e saj më të re, Vibracion. Kjo ishte një finale denjë për të gjithë personazhet që e kanë fituar gjithë secili fermën VIP në të gjithë dimensionin njerëzor, duke vendosur një standard dinjitoz në një format reality show televiziv. Show i ferma VIP vazhdon. Por gara për konkurentin që do të rrëmbejë çmimin prej 100.000 eurosh nuk ka përfunduar ende dhe të gjithë fermerët gjenden në televotim. Sa kaq, Floriana Galliu vijon të eksploroj brigjet e reja në ishullin pak të njohur, ndërsa kam betur i vetëm pas skualifikimit të Himena Sherifit. Jo gjithmonë do arrim të marim atë që duam, kështu që duke dështuar shpesher një jetë dhe duke provuar, do të arrim të fitoret pa tjetë. Për të gjitha zhvillimet, sinkronizohuni në dy kanalet e platformës digitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, po ashtu në rrjetet tona sociale, si dhe në kanalin zyrtar të YouTube, Ferma VIP Albania. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.